Kybetës dhe Binga Frezoj, prandaj nga kjo pozitë dhe mund t'ju flasë, Dega e Frezoj dhe shumë deg të tjera të LDK-s janë në fazën kur pritet të ndjerin kandidaturat e tyre, por fatkesisht leadershipi aktual i Degës së LDK-s në Frezoj nuk ka bërë asnjë lëvizje në këtë drejtim, dhe si që dini, atje kemi një leadership i cili ka psuar një varg humbjesh, andaj shpresojmë që me intervenimin e kryesisë qendrore të partisë, kryetarit Abdulgjiku, do gjendet një mundësi për të kandiduar një person i cili do kaloj këto procedurat e brendshme dhe do arrit të unifikoj Degën në mënyrë që të jemi të përgatitur në zgjedhje. Do thotë nuk ka unitet në Frizaj sa i përket emrit të kandidatit që do ta rivalizoj kryetarin aktual i cili ka bërë të ditur pra se do të rikandidoj. Po, tani për tani ju e dini se Dega LDK-s Frizaj është një ndër Dega që ka psuar humbjen më të rëndë ose më të madhe në historinë e saj dhe e dalur nga me plagë shumë të nga zgjedhjet, nuk ka arritur të rikuperohet, nuk ka arritur të gjejë një unifikim të brendshëm, për arsye se edhe zgjedhjet partijake të kaluara ishin të manipuluara dhe kësaj mbetet vetë një alternativë që të keni një intervenim nga kryesia qendrore e partisë nga kryetari Abdulgjiku për të gjetur një mundësi dhe një alternativë për të dalë nga kjo situatë. Unë kam dhënë propozimin tim që të bëhet një kuvend i jashtëzakonshëm i Degës në DK-n Frizaj, hynë në garë për kryetar Dege gjitha ta që kanë pretendime dhe ai që fiton tjetë edhe kandidati për kryetar të komunës. Fatkeqësisht, ky sugjerimi imi, ky propozimi imi nuk ka hasur në sistemin e një përgjigje pozitive të gjitha tyre që vendosin rreth kësaj, prandaj jemi në pritje, nuk ka asgjë definitive, nuk kemi kandidat dhe kemi një Degë thuajse të para kolapsit e tij. Do të konsideroni para kolapsit Degën e Frizajit, ndërkohë mos po vonohet LDK-ja me emra duke e ditë edhe faktin se si ka dalë në zgjedhjet e fundit, që është edhe rezultati më i dobët i LDK-s prej kohësh, në fakt më i dobët i. Drejna, pa dyshim se rezultati i LDK-s Frizaj është më i dobët i në historinë e saj, andaj edhe përgjësia duhet dije për ata që kanë menaxhuar me LDK-n Frizaj. Jemi pak vonë, por unë besoj shumë që LDK-ja ka energji, ka forcë, ka potencial që me të ikalu këtë situatën dhe me gjetë një kandidat që i nështrohet votës brendshme apo një marrëveshje gjerë politike dhe që arrin të jetë një konkurent serioz për PDK-n dhe vendosjen në Frizaj. Unë mendoj se LDK-ja deri tani ka bërë shumë gabime në Frizaj për arsye se është mbyllur në 2 njerëz, 3 njerëz dhe nuk ka lënë hapësirë për brezin e ri, për femrat që t'jen pjesë e proceseve dhe marrin pjesë në vendimarje. Prandaj edhe ka paguar faturën. Tash tutje, gjithë shka që është bërë dhe me tani duhet bërë ndryshe. Pra t'hapet LDK-ja dhe njerëzve të rinjë, një brezit të rinjë, por jo t'hapet pa kushte. Sepse në këtë situatë, unë povrej pretendimet njerëzve dhe individve me t'kaluarat të dyshimta në për parti tjera politike, duke qenë antarët partive tjera, duke qenë donatorët partive tjera, dhe japim vetës të drejtë në këtë situatë të mendoj se mund të jenë kandidat LDK-s. Unë i sigurojë gjitha ta se LDK-ja nuk mund të pranoj kandidaturat të tila, por do gjejë mundësi dhe rrugë për gjetur një njëri nga strukturat e saj, nga qytetarët e saj, nga antarësia e saj, që i besojnë programit LDK-s, edhe që do arrit jetë një kandidat serioz në gjedhjet e arshme komunale. Po kush janë emrat që po përfolen nga LDK në Frizaj dhe kush janë ata që spolshojnë rrugë që të arrijet një konsenzus për qoftë, si që thatë, për zgjedhjet e jashtëzakonshme apo dhe për një kandidat të vetëm? Po tani, Dren, në kurse të mos flasë me emra, për arsye se pastaj do hapet një polemik dhe një diskutimi panevojshëm,